ambuzor. Vedem că cu chemii plan që vështesim dhe ne nga i pamja në bukëtore në tukje, në më njështë në gjithë këtë sistemi të parabët në tira shkollet e bëndit, në një kohë të arsyshme. Por duke qënë se për herë parë futet mësimi i teknologjisë që të kasë e parë, duke qënë se për herë parë futet të lau laboratorë smart, ne e pamë fundës që të dojmë me një miqin që të të tjetë dhe pëgjot për parë si do në shkoj. Dhe pas të ahit me një herë, do shtojmë të shtojmë të tjera. Që është të me lëvërë, është që të të partjave dhe dhjave dhe si më të rikërëve, sa ta ka së pare që të fyrë në një faz të të luar të prodim, dhe përmes asaj e vidurije bërë të aftë për një tretë punë të të tjera. Kjo është dhe i qëllimi. Tërko që, si që kemi forur, ne do shtrimë në tutje gjithë programin e prodimit në bashkëpunim me si përmarjet, në mënyrë që të kryojmë një shtres komplet të rejtë, që ka filluar të temi promësohet, po ne të nëzizim përgjishmë të brënda një periudet arsyshme për 2-3 vjetësh të kemi një numër shumë konsiderueshëm të rinj që janë kursuar një treg komplet të tjetër që është tregu i punës online dhe që ka të ardhur shumë më lartë të ardhur në rrugë të punëve të tjera. E është pikë sajë, në nëjë të më dohë është që kofuqen të një bashkë në gjitha pikat ose por i dhe në gjitha pengut që kërën e të pyllin e informacionin të biteknologjinë. Do dhe në kemi tumën, që ka një rritë e tjerë zakon që është interesit për fëmijët, është Akademia Kodimit, janë këto programe që fillojnë tani në laboratorët e elementarëtisë që në klasë parë, fillojnë në muaj më vonë programin e inteligencës artificiale, në për gjimnaze, do në po të shikosh, është kryuar një mikroklinë, do në të cilat gjithas bashku, dhe japim të një uri që sa t'ju. Të Akademie Kodimit një e një korenor shumë nga një fakt tjetër. Gati 100% e aty e që mbarojnë, me njëherë punsohen dhe punsohen me rogë e 2-3 kishë në plartës të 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 bashkëpunim së mërë biznesin, jemi të përgatë në qitë programin, në përgjështë së pjesën në subvencionet nga qeveria shqiptare, por edhe bashkëpunim së kujtë dhe jetë shumë në bëshu në të rrasë. Ta dhe dhe të që të rinë këtë në mundësin që të përshinë të kurse dhe për të fituar të punët me para të venja, në cilë dhe pa që përshinë që një përgjënë. Nëjse, ajo i vitëmi që është vedëm me ato program të rrgoj që me gjithë të komponent që përshien tani me gjithë të flukë që vjen nga shkollat për do futet si disiplinë në vete, ne do kemi një nërë shumë hand of that brënda një disperiullës, këse praktikisht ka fëmi që janë në hapin e parë, në ditën e parë e shkollës, në një periudhë prej disa vitesh që janë shumë më të avancuar në këtë fushë se sa lotën ato një sot një universitetë apo një lavarë universitetë. Pas, ne sot kemi fëmijët e parë që mbarojnë tumën, që janë ndisuar në Akademinë e Kodimit. Janë disa vjetëve dhe, do të shajë të një për me. Nuk e zënë që në moshtë në këtyre. Kalama ja, suksese. Suksese edhe... Edhe mbaj një mirë, me kujdes. Edhe bëni qef. Qef dhe pun. Ndërkonë zënë si pësoj të në Anglisë. Puna është qefi më i madhë. Thank you.
qënë të mirë, mund dhe qimë të rije dhe që jetë mundësi që jenë një stafë krejtë tjede për gatitje për një tre kune krejtë tjede që nga të doj edhe me nivellin e shërbiru dhe IT në të tjede së vëmarit që janë gjithë në shumë në doj dhe që ka të doj edhe me shërbiru dhe me tregu dhe marë të ordinarit dhe historin dhe edhe dhe që shumë e qarë dhe të kashë ka pas në rojë fare të gjithë në shkujat në punojnë dhe zdo pikë pjot. Edhe për kompani të kuarë. Kemi ndjekur zotin Rama, kryeministrin e vendit, ishte shoqëruar edhe nga ministri i Arsimit Zonja Kushi, po kështu edhe kryebashkiaku zotin